Atëherë ka qenë autoktone, ka dhe disa vise që kanë qira veci rafshin që dukagjinit posedojnë ara autoktone shumë, pjesa kamenicës po ashtu, se kam të hullim të në komplet Kosovën, e di ka janë arat autoktone, që ku ka një arë në bilara shlira dhe. Por historia e tyre nuk ndalet këto, duke dëgjuar për llojet më të mira të arrave nga Kalifornia, ata morën guximin për të zgjeruar horizontin e tyre. 1992, kom pas specifikat e sajna në faqen e internetit i përbomit, e fruti që është i bardh këtu, kom pas pasion më ardhë deri ta i fidan. Po në Kaliforni kushtekin $24 një fidan, se dhe peja tjeti unë që me bron, po ka qenë koste shumë e lartë. Fatë barësisht ka orë në Turqi, të bi e dubletën, dhe 4 infermerë kanë bo marveshje shtetërore për mi shartu për shkak krahojt punës i lirë në Turqi, kushtet i klimatikë ju kanë përshtatë dhe atëherë kemi dëpërtu pak ma letë. Ju për besoj keni provu edhe ato arat autoktone, por edhe këto, ku është dalimi ndoshta, zotri Abdul, që ju e keni vrejt ndoshta që mundem i nga të regu? Po të arat autoktone ndikon ka mu i shkurë të marsë veç hupi në ngjyre në thelbit, kurse të këto ara nuk ndryshon ngjyra e thelbit hiq. Dhe më ha ka marrë deri mbi 30 muj që e kam brenda, muj të më 36 muj se jemi në muj në dorë, ku asë se ka hupë shim, asë nuk e ka hupë ngjyren, o ngjyrare. Edhe për atë kja ka një kualitet tjetër, ka edhe i ndyrë në pak ma shumë, ka edhe shqirë në ma shumë. Të dy besojnë se çdo arë është një mundësi për të nxitur ekonominë lokale. Ata e shohin plantacionin e tyre si një vend ku natyra dhe njeriu punojnë së bashku për të krijuar diçka të veçantë. Krahasim me mollën tash jemi të stabilizuar. Në moll kemi bën vetëm humbje, s'kemi pas fitim zero. Te ora jemi perfekt. Te ora i kisha lut të gjithë fermerët, të cilët kanë neshta të rushit, të cilët kanë vneshtat plantacionet molla, të mjedrës, janë të kuklavitne, nuk kanë fitim. Të ara kemi treg, kemi cilësi, kemi rujtje që nuk duhet me kanë, nuk ka nevoj me kanë në deponi, në friga, në frigidera që e quim me rujt. Sot kemi dhe malit po t'i kemi arë, Evropa ka nevoj, ka treg. Edhe nuk i mbulon Kosova tregun edhe malet me qenë me arë, se jo plantacionet ndryshme të vogla si që kemi ne.